mori fund çifti i famshëm ndahet pas 16 vitesh së bashku. 16 vite së bashku dhe një fëmi, por mungesa e besimit i ka çuar drejt ndarjes, që si që bëjnë të ditur miqët e tyre, ka qenë goxha problematike. Bëhet fjalë për çiftin e famshëm të artistëve, Helen Hunt dhe Matteo Carnahan, të cilët i kanë dhënë fund lidhjes së tyre së fundmi. Mësohet se dyshja kishte probleme prej vitesh, por aktorja dhe producenti vijonin të qëndronin bashkë për hir të vajzës së tyre 13 vjeçare. Shkak për trazirat në lidhjen e tyre thuhet të ketë qenë mungesa e besimit, pasi Helen vazhdimisht dyshonte se partneri e tradhtonte. Miqtë e tyre janë shprehur se janë të shokuar nga ndarja e tyre e papritur, pasi 54-vjeçarja dhe 56-vjeçari dukeshin shumë të lumtur me njëri tjetrin.